Al-Qaida sa Ayman al-Zawahiri ka bërthirë sirianëve që do bashkohen për të mposhtur presidentin Bashar al-Assad dhe për të penguar atë që ai e konsideron si plan amerikan për të krijuar një Siri që shërben si shtet klient i Izraelit. Portali islamiste kanë postuar sot gjithandaj në internet porosi 22 minutësh të liderit të Al-Qaidës, i cili në 65 vjetorin e shtetit të Izraelit tha se e vetmja mënyrë për të zgjidhur problemin e Palestinës është përmes xhihadit. O ju luanët e Levantit, bashkoni rreth këtij qendrimi fisnik dhe te i kaloni përkatësitë partiake, që dhekson agjencia Reuters, të ketë thënë Zawahiri. Amerika, agjentët dhe aleatët e saj duan që ju të derdhni gjakun tuaj dhe atë të fëmijëve dhe grave tuaj për të rrëzuar regjimin kriminal baathist e më pastaj ata të formojnë një qeveri e cila është besnike dhe për të ruajtur sigurinë e Izraelin, ka shtuar ai. Porosia e tij vjen vetëm një ditë pasi që forcat pro-Assad të mbështetura nga luftrat libanese të Hezbollahut u morën kontrollin kryengritësve mbi qytetin Kusair.